Zgjidhja ligjore për pensionim të obligueshëm në sektorin publik në 62 dhe 64 vjeç është në procedurë kuvendore po është bllokuar me 400 deri në 500 amendamente nga opozita, deklaroi ministri e punës dhe politikës sociale Jagoda Shahpaska. Mojte su znanja, kako minister ka se deka zakonot e stigna do второ čitanje i deka se podneseni za site 4 zakoni koji što go regulirat pensioniranje to su 64 godini, kako zakonot za rabotni odnos i tako za zakonot za administrativni službenici, zakonot za zdravstvena zaštita i zakonot za visoko obrazovanje se blokirani od strana na opozicijata, so po 400 do 500 amandmani i raspravata je dovedena do второ čitanje, odnosno do amandmanska rasprava u zakonodavniot dom. Shahpaska ju bëri thirje deputeteve të pushtetit dhe të opozitës da të i kalojnë këtë situatë dhe të mundësojnë procesuimin e ligjit veçanërisht pasi si që teksoj, të gjitha amandamentet në esenci janë të njëjta dhe kanë të bëjnë vetëm me afatin kur vlen ligji. Ndërkaq, fundi nuk po i shihet as ligjit për blerjen e stazhit. Ministra Shahpaska nuk dha detaje mbi procedurën e kësaj çështjeje, duke theksuar se afati për hyrje në fuqi të këtij ligji, që e kanë premtuar si qeveri, skadon në vitin 2024. Prvo treba da se vospostavi centralen registar na site osigurenici vo državata. Тоа е многу значајна алатка која што ќе ја менаџира едно посебно тело, дали ќе биде во склоп на Министерството за труд и социјална политика или независно, меѓутоа тоа е првата најважна рамка која што треба да се заокружи. Паралелно со тоа до крајот на јуни е предвидено да се донесе новиот закон за вработување на лица со инвалидност, па понатаму ќе се движат сите законски решенија кои што се составен дел. Një prej detyrave të para që qeveria e paralajmëroi në mandatin e parë është ndryshimi i ligjit për pensionim. Ligji i ri për pensionim parashet pensionim të obligueshëm të grave në moshën 62 vjeçe dhe burrave në moshën 64 vjeçe. Me ligjin nuk do të përfshihen kuadri mjekësor dhe profesorët universitar. Ligji duhet të hynte në fuqi nga 1 janari, ku pritet të pensionohen mbi 10.000 persona.